Kemi një moment të rinë skenën politike të vendit dhe retorik të re, tërësisht ndryshe nga ajo që kemi dëgjuar, tha kryeministri dhe lideri i LSDM-s Dimitar Kovacevski në tribunën partijake me temë rezultatet që bëjnë dallimin në Kavadar. Neto stana da. Jo, u bë po. Pranimi i ndryshimeve kushtetuese nga ana e Mickovskit dhe ndryshimi i qendrimit të shmir për vendin dhe për shëndes. Ofruam dorën opozitës për dialog dhe shansin që edhe ata ta kyçen. Dhe tani kemi një moment të ri në skenën politike të vendit dhe retorik të re, tërësisht ndryshe nga ajo që e kemi dëgjuar vitin e kaluar. Sipas Kovacevski, në takimin e fundit, Mickovski ka pranuar ndryshimet kushtetuese dhe se këtë ka thënë publikisht në pres konferencë dhe e ka përsëritur të nesërmen. Prifaqanje to në ustavni të izmeni. Pranimi i ndryshimeve kushtetuese ka shokuar bamorot dhe bamonen, ndoshta për shkak se ndodhi shumë shpet. Kam mirë kuptim për këtë. Me një deklaratë, ndryshimet kushtetuese janë të pranueshme. Është pranuar pjesëmarrja në qeveri me LSDM dhe parti tjera. Jo, u bë po, për shkak se po, çdo herë është më e fort se jo. Kovacevski jeton në realitetin paralel. Ndryshime kushtetuese si pas diktatit bulgar nuk do të ketë. Reagojnë nga bamorot dhe bamoneja. Si pas opozitës, ende nuk janë pranuar propozimet e ofruara, kurse Kovacevskit po i skadon koha dhe duhet që ndryshimet kushtetuese të votohen në kuvend, ku do të bindet se nuk ka shumicë prej 2/3.